Kryeministri Edi Rama e ka cilësuar një fantazi, lajmin e publikuar në disa media se në Shqipëri mund të ngrihet një kamp për emigrantët që kërkojnë azil në Europën perëndimore. Shefi ekzekutivit shqiptar qartësoi se këtë nuk ja ka kërkuar askush, por shtoi gjithashtu se vendi ynë është i gatshëm që të marrë aq përgjegjësi sa i takojnë për të menaxhuar të gjithë së bashku krizën e refugjatëve. Për sa i përket një kampi refugjatësh në funksion të Bashkimit Evropian këtu në Shqipëri, edhe kjo është një fantazi, unë as nuk e kam dëgjuar ndonjëherë të artikuluar dhe as nuk e kam menduar ndonjëherë se mund të ndodhi. Ndërkohë që Shqipëria ka qenë dhe mbetet gjithmonë e një bindje që vendet e Bashkimit Evropian nuk mund t'ia hedhin topin njëri tjetrit, secili do të marrë përgjegjësitë veta, dhe Shqipëria ka qenë e gatshme të marrë përgjegjësitë veta, për aq sa është, për aq sa i takon dhe pa u ankuar tek askush. Në intervistën e dhënë për agjensinë turke të lajmeve Anadolu, Rama foli edhe për organizatën Feto ku u shpreh se qeveria është e vendosur që të mos lejojë influenca negative mbi misionin e arsimit në Shqipëri. Ndërkaq, lidhur me aeroportin e Vlorës, kryeministri vendosi si objektiv përfundimin e punimeve brenda vitit 2020.